Mbrëmje miq, mirë se vini si çdo diel në mbrëmje këtu në Vision Plus. Jemi së bashku në Studio Sport, sigurisht për të folur për futboll. Kategoria superiore me rezultate pozitive, sidomos me skuadrat e kryeqytetit, duke fituar kështu Tirana së fundmi në këtë javë të 7, më tej ka fituar edhe Partizani, po ashtu edhe Dinamo Elbasani, do të flasim pak për të gjitha sfidat. Sigurisht që do të ndalemi në një lajm të rëndësishëm sa i takon organizimit të Euro U21 midis Shqipërisë dhe Serbisë në një bashkëpunim për të realizuar këtë ndeshje, për të realizuar këtë kampionat. Do të flasim fakt se si do të jetë ky vendim, pritet vetëm zyrtarizimi, deri tani është hedhur në fakt si ide, pritet zyrtarizimi nga UEFA. Çfarë shkakton kjo në fakt tek opinioni publik, te lojtarët, sigurisht ka mendime pro dhe kundër. Më tej do ndalemi në Serie A italiane. Nuk zhgënjej në këtë javë Juventusi, Milani edhe Inter, sigurisht edhe në Champions për sfidat të cilat të jenë përballje mjaft interesante. Do të prezantoj më njëherë të ftuar që kam rënë në sot, Marion Xhafa, mirëmbrëma, mirë se vjen. Mirëmbrëma. Luan Pinari, mirëmbrëma, mirë se vjen. Mirëmbrëma. Artur Çobani, mirëmbrëma, mirë se vjen. Kënaqësi që je sërish pjesë e Studio Sport. Mirëmbrëma. Zevdet Zeka, mirëmbrëma, mirë se vjen. Kënaqësi. Mirëse gjeta. Kënaqësi dhe për. Mirë, do ta nisim Pinari bashkë me këtë javë të superiorës. Përmbyllet edhe ndeshja e fundit ajo mes Tiranës edhe Skënderbeut që përmendën shifrat 2-1. Si u duk java? Është një javë që kishte vetëm fitore. Fituan të gjitha skuadrat dhe Tirana e thyu atë mallkimin e 6 javëve të para 6 barazimeve, arriti të fitonte ndeshjet vështirë me Skënderbeun. Kishin ekipet, për mendimin tim, duke parë dhe kampionatin si po shkon, barazimet janë në këtë fillim kampionatin, ndoshta janë mund të quhen edhe si humbje. Dhe prandaj skuadrat kanë tentuar të fitojnë takimet. Vazhdon përsëri ecuria jo e mirë e Laçit, përsëri Byli si mbundet brenda, ndërsa ekipet e kryeqytetit arrin të fitojnë të treja. Gjithsesi, surprizë shikoj Elbasanin që arrin të marrin fitore të rëndësishme në Ballc dhe është aty pranë me Kreun. A tregoj kjo java e 7 se kampionati tani më ka hyrë në ritmin e zakonshëm, le të themi, edhe lojtarët në një farë mënyre janë më të ambientuar me njëri tjetrin? Pa tjetër, jemi një javë të 7 dhe normalisht skuadrat kanë krijuar ato harmonizimet e veta. Tashmë, pavarësisht se kampionati është shumë i ngjeshur në pikë, por pak a shumë kanë filluar dhe të dallohen skuadrat ku do të jenë, ku do të bëhet ajo lufta për titullin, lufta për kaçen kryesore apo lufta për mesin e tabelës apo dhe skuadrat që do të luajnë për mbijetesën. Kanë filluar të shfaqen pak a shumë ato që janë skuadrat më mirë të organizuara që fillim sezonit me kontingjent më të plot skuadrës. Kryje, po prap, kampionati jona ka mësuar me 10 skuadra që të jetë shumë agresiv, sepse me të vërtet, ne po pretendojmë që po arrim dallojmë disa skuadra, por prap në moment saktuar me 2-3 javë ti shikon veten nga një objektiv për titull dhe shikon veten prap sërish në një objektiv për mos rënë nga kategoria dhe kjo e bën atraktiv këtë kampionat, sepse ti jesh gjatë gjithë kohës në luftë për të dyja frontet, mos jesh asnjëherë i sigurt për atë që luan, normalisht që bën edhe e bën shumë kurioz si kampionat. Të mërzitur në këtë javë, Zeka? Apo gjëra normalisht që ndodhin, kampionati është i gjatë? Nga rezultati teknik, natyrisht mërzitur jemi. Nga tërësia e faktorve përse humbëm dhe si humbëm, nuk na shqetëson fare. E para fare ishim me 4 futbolist mangut, ku 3 ishin të mbrojtjes. Një mbrojtje Pinari, Çobani, këta e din shumë mirë që një skuadër fiton kur mbrojtja shtyn përpara kundërshtarin, kur mbrojtja e sigurt. Ishte një problem psikologjik te mbrojtja, problem psikologjik te skuadra. Partizani luti shumë mirë, por do të themi që të dy golat e Partizanit nuk ishin se Partizani krijoi 5 raste apo 4. Krijoi 2 raste ku të dy golat ishin fajt ton. Pra në këtë aspekt nuk jemi mërzitur, janë vetëm 6 javë. Është e vërtetë, po të shikosh nga vendi parë ke 10 diferenca është vetëm, më falni, nga vendi parë ke 6 është vetëm 3 pikë diferenca, një fitore atje, një fitore këtu, në çon skuadra prap. Është duke ne jemi e deklarojmë që jemi një skuadër ende nuk kemi bër grupin, ende kemi 3 sulmues të dëmtuar që s'po na luajnë akoma, njëri u fut për herë të parë pjesën e dytë. Po e rëndësishme është që kampionati është shumë i bukur, e rëndësishme është që ka garë, e rëndësishme është që me të vërtetë ka rivalitet, e rëndësishme është që Dinamo, Elbasani, kanë ardhur dhe janë pretendent që zbukurojnë këtë kampionat. Edhe me cilësim, po Elbasani edhe me tifozat. Kjo është rëndësishme, okay, besoj. Sigurisht që në aq vite sa unë kam ndjehur, përpiqesh gjithmonë që të jesh pozitive dhe me argumente absolutisht në arsyetimin tuaj. Po tani, kampionati i bukur është pak e
le të themi pak e vështirë, apo java e 6 për ta thënë, unë... është 7. Sigurisht, java e 7, po ndjesë, java e 7. Kemi parë të që shumë të bukura, edhe kur nga ka rraur Shkodrën, në Shkodrën nga ka rraur me një futbol të bukur. Edhe me Tiranën, me të vërtetë që kishte emocione. Tani ne mos të presim sepse ndeshje të shëmtuara shikon dhe Barcelonën që është e shëmtuar më një herë. Jo, ke ne. Barcelona mund edhe nuk bëri. Ke edhe 1 miliard dhe 300 milion Manchester United edhe është i mërzitshëm edhe nuk shikohet me sy me investimet që bën. Unë të paktën duke qenë se jam pjesë e Ignatjes, e shoh kampionatin më mirë se sa vjet në këto javë të para. Okej. Okay. Çobani, ke ndanë të njëjtin mendim? Jo, nuk e ndaj të njëjtin mendim me Xhodën, megjithëse mendimet e tij respektoj, por ti themi është një kampionat i bukur, do të pretendonim që kemi stadiume të plot. Domthonë janë thirrur, kanë ardhur njerëzit për të parë një futboll të bukur, pavarësisht se nuk luan mirë Manchester United, me gjithmonë shembull, po atje bëhen ndeshje të bukura, atje bëhen ndeshje spektakolare, domthonë stadiumet mbushen plot, ka një interesim të jashtëzakonshëm. Kampionati hyn ka rivalitet. Ka rivalitet për arsye sepse pavarësisht se është akoma shpejt, që të themi për të përcaktuar skuadrat që do të shkojnë për të luftuar për titullin në atë Final Four e famshëm, që unë mendova se do ta ikshin si vjet me atë dështimin e vjetshëm. Dhe megjithatë rivalitet ka. Ne deri tashi në fund fazës, së dy ndeshje kanë ngelur nga faza, mund të themi se dy skuadra e fundit, Bylis dhe Laçi, po tregojnë domethënë inferioritet në krahasim me garën me skuadrat e tjera. Përsa i përket atyre tetë të tjerave, rezultatet midis skuadrave nuk janë të parashikueshme. Ka domethënë çdo gjë ndodh nga java në javë, Dinamo rreth Vllaznin që është në krye, Partizani pas një 2-3 barazimeve rriesh shkon fiton me skuadrën kryesuese të kampionatit, domethënë me kampionën, apo Teuta që bën një kolpo të madh, domethënë pas një pozicioni që kishte në klasifikim shkon me 10 pikë. Domethënë, unë them ka rivalitet, por nuk ka domethënë futboll të bukur. Dhe e tjetra është nuk po luajnë akoma skuadrat nëpër fushat e tyre. Po shikojmë domethënë Dinamo shkon luan, sigur që u hap stadiumi për Tiranë, u hap stadiumi Air Albania që të paktën vin pak më shumë spektator kur luhet në Tiranë. Po Dinamo shkon luan jashtë fushë. Kjo nuk është në stadiumin e Rogozhinës, shikojmë bosh vetë lum Partizani, pavarësisht se ishte pa spektatorë, duke. 2500 tifoz. Ku shkon lum Partizani që mbush gjysmën e stadiumeve. Prandaj do të them që nuk ka, ka rivalitet, por nuk ka akoma futboll. Unë do të thoshja, të kuptoj mirë gjithë shqiptarët edhe ne që jemi në studio. E dëgjoj shpesh të, edhe unë e kam thënë më përpara, kur isha në pozicion gazetari kështu. Nuk mund të krahasohen tifozat në Angli, 24 milion ka Londra, për të shkuar 60.000 veta në stadium. Kusha të faktë? Pjestohen numrin me popullësis me qytetarët. Më falë, Bayern Munich shkon me 7 milion minimalja, shkojnë, është problem për të shkuar 60.000 veta në stadium, be pjestime. Vitet e kaluara, derbi Tirana Partizani mbushë stadiumin. Unë së ndërpreva. Jo, më jo. Po letë mbaroj. Po, edhe derbi është një tregus, e vërtet. Derbi nga shumë nga të ndeshje, jo, më shishe dhe akorës nga të mua. Ja, të mbaroj argumentet dhe pastaj dhe shpenzimet, investimet që ka bërë Dinamo, Ignatia, Partizani, Elbasani, nuk mund të justifikohen me numrin e tifozave që vinë stadium. Do të diskutojmë dy gjëra, po ta them. Sa është popullësia shqiptare? 1.300.000 veta. 1.300.000 veta është qyteti më i vogël i të vegjëlve të Anglisë. Edhe ç'a është kjo? Duhet vënë në gjithë stadiumet e Shqipërisë nga 60.000 në 1 milion. Tani të kujtoj deklaratën e drejtorit Olsi Rama që tha pas derbit që gjithnjëherë më shumë derbi po vjen duke u zbërë numri tifozësh. Ta bëjmë për pjesëtimin. Pjesoni 20 milion me 12 skuadra që kanë Londra në Super League apo po marrim Bayern apo po marrim po 6 milion. Tani kemi parë dhe në Itali që stadiumet ndonjëherë nuk mbushen më, por hir të cilësisë ndeshjeve. Tifozave shkojnë stadium, po i ke 6 milion Milano, shkojnë në stadion 70.000, me lira, pjestoj 6 milion. Ne po temë 4.000 vetë, jo, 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 Po ku janë 3.000 më që është rogozhin ditë më burë të Po 2.500-4.000 banorë është rogozhin të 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 të
Armia e Shqipëria, çfarë prisin vend të vënë në stadium nga. Po shkojnë pra bëjnë politika, bëni politika klubeve të mos shkojnë. Shtat. Shikoj, vinë pse për çfarë? Sepse s'duan. Pa i Final Four i pamshëm, sa njerëz solin stadium, më thuaj. Është një faktor që e tha dhe Çupani që ndeshje që nuk luan, për shembull Dinamo, ne i luajmë në Elbasan për dijen për çfarë arsye, sepse nuk kemi stadium ku t'i luajmë dhe është shumë e vështirë që të shikosh një ndeshje. Dinamo tashmë për ringrihet dhe tifozët e kanë shumë vështirë për të shkuar. Bashkohen 3-4 veta, të shkojnë me një makinë apo të gjejnë një mjet për të shkuar. Është kjo një faktor shumë i rëndësishëm. Plus pasaj që duke parë që janë ndeshje shumë rivalizuese, janë ndeshje që nuk dihet rezultati se kush do të fitojë, kjo duhet të shtojë numrin e tifozëve, jo t'i paksoj. Tu ka një tendencë që ndoshta tifozët duhet bërë një politikë ndryshe për t'i afruar në stadion, sepse ndoshta është edhe jo ndoshta është formula e kampionatit është punuar gabim. Është e tillë sepse nëse do të flasim, do themi ka një garë për të përcaktuar kampionën me ndeshje të rregullta me këto katër fazat, dakord, edhe tifozët do të rigjen çik. Po ata e dinë shumë mirë që klasifikimi i katër fazave nuk përcakton skuadrën kampione, po do nxjerrë katër skuadra, të cilat do të zerojnë pikët, edhe do shkojnë domethënë për të luajtur për titullin kampion. Sigurisht që kjo do më thënë e ullë atë ndjeshmërinë e tifozove për të ndjekur do më thënë skuadrët e bashkë. Dinamo, se kemi qënë bashkë, kemi punuar bashkë. Ja, se do të flasim tani konkretisht për ndeshje. Dinamo kam qënë të pak të në 12 vjetës edhe në shtypi. Po, ku venim, o burë, vetëm në 3 ndeshje na vinin dhe atëre 200 veta kishe dhe atëre 400 veta. Tiran do vishin 500. Po, 200, po pra dhe Dinamo tani, që po thonë? Okej, të ndalimi të ndeshje, Apinari. Dinamo Vllaznia, ndeshje me Gola, ndeshje mirë, nuk e di kjo efekti Daja, si duket. Jo, është, efekti Daja është shumë i mirë tek Dinamo, sepse është një trajner që ka bërë histori në futbolin shqiptar, edhe pse ka ardhur në një moment ku i duaj Dinamos, po merë rezultate pozitive, në basa saj fitore që fitua me Elbasanin 2-1, Daja erdi mori ekipe dhe tashme ka 2 barazime dhe 2 fitore. Është një skuadrë që tashme po merë formën si që dëshiron Daja dhe po merë dhe rezultate pozitive. Ishte me Vllaznin, ishte ndeshje kundrejt një kundështari që vinte në vend parë dhe e meriton të vendin e parë, sepse të regojë dhe në fushën e lojës e vuri shumë vështësi Dinamon, si dhe mos në pjesën e parë. Pasaj në fund pjesës parë, Dinamo e mori vetën dhe pasaj gjithë shka u konkretizua në pjesën e dytë, edhe prea ti kartonit kush të Vllaznis. Por gjithësi, në fund të takimit, edhe Vllaznia e pranoj humbjen, fitojnë do shta në ndimoj e i kartoni kush, por gjithësi Dinamo nuk vodhe asgjë, arritit merë të 3 pikë, shumë të vlefshme në këtë moment. Do pako kjo Dinamo për të qënë më bindëse, kur them për të qënë më bindëse, jo për lojën që bëmë, për të qënë më bindëse që mund tjetë një nga pretendentet kërësore për të qënë në Final Four, edhe për të fituar titullin, pse jo? Shikon, rrath par, do ko që ti themi që është Dinamo e Dajës 100%, do ko në vetë, sepse nuk mund pretendojmë që me 2 javë apo me 3 javë një trajner të vi dhe tjetë 100%, ta ke skuadrën 100% me idete veta, të implementoj atë që për ashtu është si e mendon ai futbolin, ashtu si që ti përgjigjen lojtarët, kështu që normalisht do kohën e vetë. Por e rëndësishme për Dinamon dhe për trajnerin Daja është që skuadra për i përgjigje, skuadra për me rezultate pozitive, sepse shumë rëndësishme kur nuk e ke skuadrën akoma që të ndjek në 100% me atë që kërkon për kohën e shkurtër, të paktën me rezultat dhe në anën psikologjike skuadrën e ke pas vetes. Kështu që me kalimin e kohës, me kalimin e seancave servitore, me atë që kërkon trajneri, unë besoj që do të kemi, duke marrë rezultate pozitive kaq shpejt, unë besoj që do të kemi një Dinamo akoma më të fortë, duke ndjekur atë logjikë që ka trajneri Daja, sepse ne e njohim gjithë të paktën për pjesën e punës. Unë kam pasur dhe trajner në kohën që kam qenë vetë sportist dhe e di se si punon, e di sa kërkues është, sa detajist është për pjesën e trajningut apo pjesën e ndeshjes, kështu që normalisht pritet që akoma të përmisoj, derisa akoma nuk është 100% skuadra e Dajës dhe po merr këto rezultate pozitive dhe është në vallën e pretendenteve, unë besoj që me Dajën do të jetë akoma më pretendente. Si ish futbolist dinamovit, si të duket kjo Dinamo e Dajos? Tani kështu keni qënë gjithë në fakt në paneli, po keni qënë ke Dinamo. Dinamo, këta janë pjesë e stafit që të dy dhe edhe unë vede ndjek, po Dinamo më gëzon për faktin që ka marrë pike dhe është ashtë dhe më thënë në luftën me pretendentet e tjera për tyrë në atë Final Four. Por, duhet të them që Dinamo që në fillim të kampionatit ka pas piksynimet e saj, dhe më thëmë për të qenë një skuadrë kompetitive, dhe më konkuruse në këtë kampionat. Miles,
para se të vinte Daja, që kur Xhafa, domethënë, u bë ai ndryshim, atje filloi Dinamo, domethënë, filloi fitoren e parë edhe ka në vazhdimsi. Dinamo me ça shof, shikoi që ka shumë futbollistë mbrana në skuadër. Nuk po them se janë të papregatitur, ndoshta edhe mund të jenë të mbingarkuar, këta e din më mirë domethënë se si është situata e Dinamos, por Dinamos i ka munguar besimi deri tashi që kjo Dinamo mund të fitonte ndeshje. Edhe në ndeshjen e djeshme me Vllaznin, sepse tash lojtarët cilësor sot i ka, pavarësisht se disa prej tyre nuk kanë gjendjen e mirë fizike, për shkak sepse ndoshta atje ku kanë qenë mund të kenë pasur domethënë kohë të gjatë pa aktivizime edhe shumë të tjera si këto. Po e shikoj që Dinamo po arrin fitore, po i arrin me vështirësi. Po i arrin me vështirësi. Domethënë edhe dje, dje ishte ndeshja, gati 50 minuta, sa ishte ajo, 40 minuta, lujti me një lojtar më shumë, dhe për mua duhet ta kishte zgjidhur edhe më shpejt rezultatin e ndeshjes. Por ajo mospasja e besimit për të arritur, sepse duhet ta zgjidhte më shpejt fitoren, edhe me Korçën po kështu. Ose edhe në Durrës shënoje para dhe përsëri domethënë mori gol mbrapa. Domethënë Dinamo këto pikë do t'i qaj rrugës, ose këto oscilacione, sepse jo gjithmonë, nëse nuk do të krijoj më shumë siguri në vetvete, që e ka mundësin që ajo të fitoj, edhe të kryesoj kampionatin, ndoshta dhe mund të stopoj, po unë uroj që Dinamo të rikthejë, do më thëmë, binqëm në rezultat. Okej, a është Dinamo një nga rivalet tuaj më të rëndësishëm në këtë kampionat, apo nuk e shini kështë? Natyrisht që është. Përveç atyre që tha Xhafa dhe të tjerë për Dinamo, më po them që është një plus i madh Daja. Përveç detajist, Daja është jo vetëm punëtor, jo vetëm i kualifikuar, unë kam pat fatin të kem që në një zyrë me atje disa kohë gjatë, vazhdojnë të një futbolin botëror dhe shqiptar, po Daja ka një gjë super të mirë, që administron ndeshjen dhe në kohën e duhur bën gjën e duhur. Kjo është gjë shumë e mirë për një trajner, është zhveshur nga emocionet, nuk e rrëmben dhe bën një gjë të mirë që është një plus. Ne natyrisht i shikojmë kundërshtarët të gjithë barabartë. I marrim ndeshje për ndeshje. Unë po them që edhe Dinamos, po veçanërisht e Ignatjes do i vi shumë mirë kjo dy javshi që do ndërpritet për kombëtaren, që të hyjnë në lojë me grupin e plot dhe me filozofinë sepse edhe Daja, edhe Tetova kanë problem për të dhënë filozofinë grupit që kemi ne, ke Ignatja, kemi disa. Pra ky dy javsh do jetë pozitiv, por Dinamo me të vërtetë është një dinjitoze dhe është një nga skuadrat që seriozisht është kundërshtar për ta respektuar dhe që meriton final forën, këtë e them dhe si gazetar. Okej, Ignatja e këtij sezoni, a do të jetë më e mirë se ajo sezoni të shkuar? Se nuk po thema është, se ndoshta është herët, edhe nuk dua të... Jo, absolutisht që jo. Ignatja, ne që pretendojmë që kjo Ignatja në grup të jetë më e mirë se e kaluara, sepse kemi dy qendër sulmues që s'kan luajtur asnjë minutë, Bakayoko dhe që nuk janë në formë dhe ne po luajmë me Joelin sulmues që është më sfushor. E dyta, me rikëthimin e mbrojtjes të plot dhe me rikëthimin dhe stolit që kemi, themi që ne ndoshta nuk kemi një, me të vërtet, një Ibrahimoglu në skuadër, po kemi një grup i cili shumë shpejt do tjetë në... Do me në final fori është e realizushme dhe ase vëmë në dyshim objektiv, si objektiv kryesor, po do jetë e mirë, do jetë një skuadër që do argëtoj me atë mënyrë loje, me atë filozofi që ka Tetova. Dhe ajo filozofi betë në gjdo ndeshje, është një stërvitje me vërtet argëtuse, me objektivat përcaktuara dhe them që Tetova është një nga trajnerët më të mirë superiores. Për t'i prekur pak edhe skuadrat e tjera, Pinari, edhe për Partizanin, ndoshta edhe në këtë përballje që pati me Ignatin? Riko, për Partizanin po m'pëlqen. Po më pëlqen sepse tashmë është e di çfarë lojtarësh kanë në skuadër dhe po luan me nivelin atyre lojtarëve që kanë në skuadër dhe po përgatit ndeshje me ato lojtarë që ka. Ndaj Ignatius u tregua një ekip pragmatist, ekip i zgjuar, arriti të shfrytëzonte ato momente që ju paraqitën përpara portës dhe arriti të fitonte takimin. Edhe pse e ka gjetur në një moment jo të lehtë Ignatian me ato disa problematika që mund të ketë si skuadër me ato mungese që tha dhe Xhota. Por gjithsesi e shikoj një Partizan që përballë asaj cilësisë që ka Ignatia, dinte të mbrohej, dinte të vuante në momentet e caktuara dhe arriti të godisë atëherë kur duhej. Mor një fitore të rëndësishme ndaj një rivali direkt siç ka Ignatian, por e shikoj Partizanin në rrugën e duhur. Gjithsesi është akoma shpejt, por Partizanin e shikoj një skuadrë që do të rivalizojë deri në fund, sepse për mendimin tim janë 6 skuadra që
në çfarë kanë dhënë në këto 7 javë e meritojnë në Final Four-in. Finali përveç presingut në mes fush. Më thuaj një aksion ose dy aksione, se një gol e bëm autogol, një ngeli topin në zonë 3 metra. Futbolli shqiptar, po dy po futbolli shqiptar tani po të më thuaj dy tre gjëra thuash, po këto i bëj bukur. Gjithë ndeshjet e kanë një gjë të mes fush. Po patjetër. Po dhe katër mbrojtësve që na tre mbrojtësve që na mungonin me një top që ngeli atje dhe një ta autogol që t'ia linte portierit ta çonte ku të donte. Më thuaj që bëri këtë aksion të bukur, të gjë të këto detaje. Përveç presingut në mes fush. Sepse përfitoi nga mungesat, disa gjëra të tjera. Nuk është se mos frytëzimi maksimal i rasteve, kjo është ajo që çon drejt drejtorës. Nuk është thashë kjo. Mirë, dakor, jam shumë dakor sepse kjo ka qenë një nga ndeshjet më të dobta të Ignatjes, ndoshta edhe më e dobës se sa në Shkodër. Futbollist që kishte kohë që është larguar nga kampionati shqiptar, por normalisht futbollist me vlera ka treguar, është aktivizuar edhe tek Tirana. Po, ka qenë tek Tirana normalisht e Partizani. Që normalisht është një lojtar me eksperiencë që i nevojitet. Partizani është vërtet që ka nevojë mbrojtje, ka nevojë mbrojtje. Në mbrojtje pikërisht atë ka kontingjent lojtarësh, por një nga problemet më dha që kishte me atë që shikoi on, kishte disi në mbrojtje dhe pikërisht Dëmgjoni është shtuar për të dhënë këtë eksperiencën, këtë pjesën e duke qenë thjesht një kampionat i gjatë dhe objektivat që ka Partizani, që janë normalisht me investimet që bën, që është dhe kampionati dhe kupa, duhet të kesh një kontingjent për dëmtimet, për problemet fizike që mund të kenë gjatë rrugës. Kështu që është një investim i mirë për eksperiencën që sjell ky lojtar tek kjo skuadër. Ku duket që Partizani në fakt ka probleme nëse do ta shihnin si duket në këtë sezon? Pikë duke përjashtuar ndeshjen me Ignatjen, e preku Xhoda, e preku Pinari, e preku pak a shumë gjithë që pavarësisht problemeve të Ignatjes, Partizani interesonte fitoria në të ndeshje dhe e arriti. Problemet e Partizanit, me atë që shikoj unë, janë pikërisht thashë nuk shoh një mbrojtje shumë të sigurt, dhe kur nuk ke një mbrojtje shumë të sigurt, nuk ke një skuadër që je shumë e lirshme dhe në veprime sulmuese, sepse gjithmonë ke kokën mbrapa se çfarë mund të ndodhi dhe normalisht nuk shprehesh dhe shumë lirshëm. Dhe një skuadër që i mungojnë golat në momentet e caktuara, por që edhe kjo vjen si rrethojë jo një loje të rrjedhshme të Partizanit, paktën në ndeshjen në Laç që ja kam ndjekur. Ka parë një ndeshje shumë dobët të Partizanit. Në aspektin e lojës nuk flas për rezultatin, një rezultat 0-0, po një ndeshje dominuar totalisht nga Laçi. Dhe normalisht një skuadër pretendente, unë mendoj që është normale që mos ta fitosh një ndeshje të caktuar, por nuk besoj që të jetë normale që të kesh aq shumë luhatje nga ndeshja në ndeshje, ku të luash me një skuadër që momentalisht është në vështirësi, siç është Laçi, dhe jo vetëm ti je inferior brenda fushës, por ta rrezikosh gjatë gjithë kohës ndeshjen për ta humbur. Dhe këto janë ato luhatjet e Partizanit që unë besoj që nuk i ka shumë pozitive për një skuadër që duhet pretendoj për titull. Okej. Çobani, deri në këtë moment, kush duket skuadra më e konsoliduar, që bind paktën edhe me lojë? A duket më e shtruar, më e mirë? Sigurisht Ignatia, se është skuadra kampione dhe fillimin e kampionatit e pati të mirë, po kështu dhe Vllaznia. Për mendimin tim deri në ndeshjen me Dinamon, do të thoshe që Vllaznia dukesh një kocke fortë dhe biles për Dinamon, kjo fitore ishte shumë e rëndësishme për ballë Vllaznisë. Por nuk duhet ta lëmë njan Partizanin, se Partizani është i mirë organizuar edhe thash pavarësisht luatjeve që pati në 3-4 ndeshje, sidomos ndeshja siç e përmendit atë Xhafa, ndeshja me Laçin që nuk mund t'i falet domethënë Partizanit me atë kontingjent që ka, të lëshonte në atë ndeshje. Për sa i përket mbrojtjes, unë do të thosha Dinamo është më skuadra që po luan pavarësisht se mbrojtësa ka, po kapsuan 9 gola. Unë preka Partizanit. Në këto 7 javë, Dinamo ka shnuar gola, por ka kapsuar 9 gola në 7 javë, domethënë, edhe do thosha që një mbrojtje domethënë që në 7 javë psosh 9 gola ka qenë merit e sulmit që ka arritur domethënë të rikuperohej, sepse gati në çdo ndeshje Dinamo ka kapsuar ose them në okay. Por do thosha që skuadrat më të konsoliduara domethënë për mua, domethënë, në këtë fillim kampionati, sigurisht janë Vllaznia, Partizani, Ignatia dhe Dinamo. Elbasani, Teuta janë aty apo dhe Tirana që po vjen, këto 6 skuadra domethënë do të jenë okay. do të rivalizojnë për të shkuar drejt Final Four. Është drejt. Mirë, e mbyllim këtë diskutimin për kampionatin shqiptar dhe rikthehemi flasim pak për temën që anoncova në fillim të emisionit, sa i takon organizimit të kampionatit evropian Pinari U21 mes Shqipërisë edhe Serbisë. Deri tani në UEFA në fakt është dorëzuar, le të themi, një lloj marrëveshje bashkëpunimi mes të dyja shteteve dhe pritet miratimi. Ishte më tej edhe Turqia që pretendonte të bënte diçka, por duket më afër
për të marrë, pra për të pranuar vendimin për Shqipërinë dhe Serbinë, si duket? Ko, është pak komplekse, është pak temë ndjeshme, sidomos për popullin tonë, por them nga ana që mund të kemi përfitime, një Europian që zhvillohet në Shqipëri është një sukses. Tash, në qovë se është bashkëpunim me Serbinë, nga ana sportive dhe është gjithçka okay, po duke parë situatën që ndoshta kemi, apo situatën politike që nuk duhet të jetë e lidhur me sportin për hirë të vërtetës, është diçka vitma që kur një miku jot i ngushtë apo një vëlla, një tjetër që nuk flet me dikë dhe ti të bësh një partneritet me atë armikun e njeriu ta të afër. Por gjithsesi nga ana sportive ne përfitojmë shumë dhe do ta shohim në këtë aspekt. Ndërsa në aspektet tjera domethënë që është pak e vështirë të flasësh sepse më tepër takojnë politikës, ne jemi ndjeshëm. Unë do ndoshta në këtë situatë që jemi nga ana personale nuk do ta pranoja, por gjithsesi për ato benefite sportive është diçka e mirë. Gjafase, sigurisht do të pyesim të gjithë më radh. Pikërisht Pinari e preku. Unë do të anis nga kjo pjesë që është temë shumë e ndjeshme për shqiptarët. Nuk po them shqiptarët e Shqipërisë apo shqiptarët e Kosovës, ne jemi një. Dhe normalisht, kur është një temë kaq e ndjeshme, normalisht edhe ndjeshmëria ndaj tyre temave është e madhe. Problemi më i madh i kësaj teme është që në aspektin sportiv ne duhet të trajtojmë ndryshe gjërat. Ne gjithmonë kemi thënë që s'duhet të trajtojmë gjërat. Sporti është larg politikës, larg çdo gjëje. Por që është një temë ndryshe, është një temë, nuk është thjesht një temë politike, disa ligje, apo është një temë ku njerëzit preken në moral, në pjesën individuale, në mënyrën se si është, sepse po flasim për diçka që ka ndodhur me luftë, me viktima, me njerëz, dhe do të jetë gjithmonë problem. Kështu që është një temë shumë e vështirë, sinqerisht, jo vetëm për të dhënë opinion, por edhe të jesh në vendimmarrje, në pjesë nuk do doja që të isha kjo. Ke kjo pjesë për të marrë një vendim është mirë apo është keq. Sinqerisht është shumë e vështirë që edhe ta diskutosh, jam se shumë e ndjeshme. Sa e nevojshme ishte kjo, Zeka, ose le të themi cilat janë arsyet që ne mund të ndihmojmë një shtet si Serbia sa i takon kapacitetit të stadiumeve për sfidat që do të luajnë. Po unë së pari nuk e shoh një marrëveshje të Shqipërisë me Serbinë që për mua s'ka asnjë gjë të keqe, por është një marrëveshje që merr UEFA e cila për te futbollit ka parime të paqes, të qetësisë, të bashkëpunimit, të zhvillimit, prosperitetit, e në fund fjalës dhe të zhdukjes dhe të caizmave. E di si që më kujton mua, ne jemi 110 vjetë mbas botës. Në luftën e parë botërore, në 1914-ën, a 12-ën, ushtarët gjermanë dhe anglesë festuan Krishtuje së bashku të nesmen, shkuan në lëgore dhe vran njëri tjetrin. Bëm paqe për futbolin. Ne jemi me e para fare. Jemi dy shtetet tani, themi të pavarura, Shqipëria dhe Kosova. Unë i pash kosovarët par dje. Vatën ke Afrim Bunjaku vetëm 15 veta. Federata e respektoj Afrim Bunjakun me gjitha, mori djalin e bërje gjitha. Pa që vi mëtej, Kosova që ngrëhet zëri, këshu... i bën import nga Serbia 500 milion euro në vit. Çdo të thotë kjo? Tradhtin dhe kombit të vetë. Si mori e 500 milion euro? Ti blije ku të duash, në Itali, në Greqi, në dreqe mallkuar. Kosova këndon në për lokale, unë isha javën e kaluar, lokal dëgjoja këngë serbe, nuk mërziten. Pim birë në këshiq atje, shqepen, nuk thonë një gjë që është serbe. Vazhdojmë më tej. Kosova për rastin tjetër, nuk kapsi, ne, të gjithë ne kemi qenë në Beograd, dhe jemi në Malzi, kush na shqiptarët? Që ka ndodhur? E fatë, Facebooku dhe tifozat nuk mund përcojt të ojnë politikat botërore të paqes dhe të Shqipërisë dhe të prosperitetit. Jo, absolutisht, ato janë mendime. Ja, këto fakte që të mund dhe të tjera. Jo, më pas do të ledzoj disa prej reagimeve, duan mendimin tuaj, pa tjetër, dhe pa tjetër. Nga ky patriotizm fals, po themu, fals, më fals, 15 veta ishin ke përvjetori vdekjes Afrim Bunjakut. Asnjë demonstrat nuk u bën në përbot për para ambasadave serbe. Më pas një demonstrat për para këshillit e Europës e vëndeve që përcaktojnë politikat. Ku ishin këta? Ta patriotët të mërshëm që pretendojnë. I vetëmi njëri që ka mundur Serbinë është Armando Duka, edhe Federatë Shqiptare Futbolit, në gjyqë, i mbyllë derën të shkonte në Europën. Ata thonë, nuk do shkojmë ne të shikojmë kombëtare, se bëhet një aktivitet gjithë se kushtë në shpinë vetë, që e përcakton UEFA. E fundit fare, po të them tjetër. E thashtë, po të them,
Por ata blejnë miell të helmuar në Serbi, që han kosovar dhe nuk mërziten. Si është ky patriotizëm Facebooku që ka shpërthyer? Tani jo, UEFA sa i takon ndeshjeve nuk i përplas më Serbinë. Po mos përplas më gjithë botën. Nuk i përplas. Po tani kjo pjesa e organizimit. Ata nuk mërziten që presidenti është jo më fal tani se gjithsa këtu kështu un kam mendimin tim pastaj mërzoni le të më patjetër. Presidenti Avjosa Osmani edhe të tjerë këta shqiptarët, qa nuk po bëjmë për Ukrajinën? Ndima, thonë, pavarësi, këshu. Kur vjen puna, Ukrajina nuk e njef Kosovën. Ukrajina nuk e njef Kosovën, këta ven i ullje në gjyshke. Jo, jo, po pra, politika nuk përfundoj. Po si, që a thuat, të mos, të dëbësh thirje në për Facebook, mos përkrani komtare shqiptare, se federata pa po ashpunon në buqë. Jo, jo, nuk pomeremi me pjesën e tifozërisë dhe me pjesën e grupimeve. Ne pomeremi për atë se çfarë do të ndodhi. Jo, më qash kë. Jo, nuk kam dëshirë do më dhënë për bëjt krasime. E di që bën 400 milion, deri në 500 milion euro. Nuk kam dëshirë të bëj krasime. Import nga Serbia. As të thurë e loxhe, për dikë personalisht. Jo, pas për një. Një minut. Jo, jo. Po jo për Armando, jo. Nuk e bën Armando. As shaj Armando dile natë. As opinionin. Një minut. More zotri po të pyes. Një minut. Po jo më jo, po se më gjithë mua. Po flasim për një mrat të përveçëm, po flasim për një marrëveshje që pritet nuk e heroi në vendim. Nuk e di. Nuk i hyj kësaj rruge fare. Po si un jam në dieni. Jam në dieni që është një marrëveshje për të bërë një kompeticion i tillë në bashkëpunim me Serbinë dhe pritet domethënë që UEFA. Pyetja shtrohet. Kjo që do të ndodhi, nëse do të miratohet. Po se nuk është zyrtarizuar sigurisht. Çfarë benefitesh do sjelli? I lëm benefitat financiare, sepse financiarisht sigurisht do më thënë që... Po të janë të parë. Janë po, më është fitim për ursa, pa tjetër. Të lutë. Edhe imazhi dhe benefit. Po imazhi... Të dëgjova. Imazhi për çfarë, se... Të dëgjova... Imazhi edhe për paqe, mo. Të dëgjova... A do pajton... Ta, imazhi për paqe. Po, të plashun, po tisë më lëm. Po, ja, të lutëm. Të lutëm se e përfundova. Nëse do të plasim për benefitat, benefitat financiare nuk diskutohet që do t'jenë. Këta që bëjnë të organizim, marrin për sipër që në bas përfundimit, ose gjatë zhvillimit të këti aktiviteti, do të arrinë, do më thënë, me gjithmonë të krijojnë paqe? Pyetja kishtrohet. Do të arrinë, i kanë marrë parasysh, do të, pavarësisht se ne nuk jemi dakord fare që të ndodhin këto izmat në futbol, në mënyrë absolute, por ne nuk i kemi në dorë sërbët, që atje ku shkojnë dhe luajnë në një stadium ku nuk e di se ku luajnë së fundmi, edhe thoshin kjo CVN Zvezda në Kupën e Kampioneve, në një kompeticion, e thoshë Kosova është Serbi. E ndalojmë dot në këtë në këtë aktivitet pa, që në Serb një minutë. E ndaluar me 100%. Me 100% do të ndalojmë. Para 4 ditësh e punë. Po le të ndodhë më në Beograd. Po edhe në stadiume tona datin parrulla kundër Serbisë. Dhe e dyta, a do të mundemi në dot, që për hirë do më dhënë të atyre vuajtë që kanë pa, se ne gjysmë në ekipit e kemi me Kosovar. Dakor? Pikërisht pra, prandaj ndoshta është më tepër e ndjeshme. Ata djem që të cilët kanë veshur fanellën e ekipit ton kombëtar dhe e quajnë fanellën e vendit am, sepse ashtu e kanë konsideruar si ata që janë në ekipin kombëtar A, po edhe këta djemë që janë domethënë në ekipin kombëtar Shpresa. Po. Se edhe bilesi kanë një dëshirë të jashtëzakonshme, por ama ne e dimë se çfarë ndjejnë ata për shkak të këtyre gjërave. Mund të jenë vërteta ato, mielli apo klubet apo muzikë, apo muzika e çfarë, por ama realiteti që po ndodh nëpër stadiume është i tillë. Biles edhe në një ndeshje të vetme që ne bëm në Beograd, pasanaj Roft Armando Duka që vajti e fitoj me gjyqë atje, atje u ndërpre ndeshja, sepse u morë, u përdhos flamuri atje në mëra. Shumë e drejtë. Ashi, a kam, unë po them, pyetja ime është kjo, përveç benefitave financiare, këta që organizojnë, kanë marrë përsi për të vendosin dhe paqen, kur s'po e vendosin do të më dhe në shtetet? Do të kujtoj Gjotës diçka. Atërë më të nga përgjigjen. Të lutëm, nëse kanë marrë përsi për falenderit do të them. Duhet të themi cila do jenë efektet pasaj që mund shkaktoj kjo marrëveshje, cila pritet miratohet në faktin 16 dhjetor. Të kujtoj diçka për kolegun ton gazetar Baku me atë incidentin që ndodhi me bluzën që kishte veshur pa dashur, gjatë një transmetimi televiziv. A e mban mund çfarë u bën rjet dhe sa të revoltuar ishin njerëzit? Po më të revoltuar janë tani. Po tani më vjen keq se ne të gjithë e njohim historinë.
kemi misi e në Verogja, jo, ose veshim amerikane, ose veshim imperializm amerikim. Po pse mo, ka kaqë ndjesi e kemi, po s'mu dalësh ti me flamurën e Serbisë tani në... është tur për të gjitha ta që morëm me bakë. A do zgjidhet qështje, do zgjidhet? E kam fjallën këtu, nuk po gjykoj të lutëm. 110 vjetë më parë, ushtria Gjermane dhe ushtria... Historinë e dim, zhode... Baku, me gjithë respektin, sepse nuk jam askush për ta gjykuar. Ama po them këtë gjë, a e mban mend se çfarë shkaktoi kjo gjëja për 48 orë? Po shkaktoi. Po Facebook tani janë për gjithë gazetarë në Facebook edhe po. Po jo se puna, atëherë jo, meqense jemi te reagimet. Do vesh unë bluzë serbiane, të shkruajnë. Ora, do vesh unë bluzë se mos më do të thuash mua ti se. Mund të do ti do të gjykosh tjetrin që shkruan në Facebook. As mos të gjykoj ti çfarë thua, se ke mendimin. Tani, të lutem. Po ne po të lexoj jo të lexoj pak. Më fal, ky mendim është unik apo është në shumë faktorë. Nëse është unik, i themi shikoj se ke gabim. Ama nëse është shumic, po do ta respektojmë pa dyer. Po. E do themi dalë se po se njerëzit janë. Sa që flasin tani për kontaren ton, të vënë institucionalisht paqja edhe integrimi i Kosovës në OKB-në në të tjera përveç vuajtjes që takon atyre politikanë, po nuk na takon ne më. Vjen të sporti bën gjë shumë të mirë, të ndihmoj për të gjë, po puna është a do të mundet në vendin e duhur, në kohën e duhur, në mënyra demokratike. Ne nuk mund ta zgjidhim luftën me Kosovën duke u bërë si serbët në sjellje. Kështu doni ju. Është në dorën tonë. Kështu doni ju. Është në dorën dy anësh në sjellje. Nuk bëhet fjalë vetëm Shqipëria këtu. Kemi edhe patën tjetër Serbinë. Nuk bëhemi dot. Ato sillën Shqipëria një lloj, ajo Serbia një lloj si ne. Ne tash u ulëm kampionatin e organizuar UEFA mos do tri, është organizuar. Ne kemi qenë dëshmitar të asaj që çfarë ka ndodhur në Kosovë. Ne shumë mirë në Shqipëri. Por edhe një herë po ta them. Është pjesë që dhëm për hir të vërtetë. Edhe një herë po ta them. Në stadiumet tona shahet Serbia. Ore unë isha tash i vetë. Ore mund të shahet, por ajo ndodhin se pis ka ndodhur në stadiumet tona. Egnatia e provojsh vetë çdo të thot. Po pikërisht më. Po ju e bë këtu jo nuk e bë. E pikërisht e bëm, e bëm. Çfarë bëtmë? E bën gjithë tifozat. Çfarë bën? Kan shar serbin gjithë ndeshjen. Tifozat gjithë. Kan kënduar vriti serbët. Kan shar gjithë ndeshjen sa. Po si se bëm? E bëm pa aq tifozat. Nuk e kemi ne atë sa bëm. Se kemi ne. Nuk e kemi ashtu tek. Po ndeshjen e timit e bëm tifozat kanuar jo. Nuk e bëjmë ne këtu. Dëgjoj me kujdes turi, jashtë gjërave. Nuk zgjidhet agresiviteti. Fashizmi. Edhe që në fund fundit ne nuk kemi serb, ne jemi domethënë si të tretë në këtë mes, se ne kemi domethënë Kosovën, nuk bëhet gjë të dëgjosh. Nuk zgjidhet po ta them prap. Po më ne këtë e dim, se nuk e dim ne këtë tani. Me metodat serbe kafshërore. Ne do të zgjidhim me rrugë demokratike. Pikërisht, po ne ata po shkojmë. Po bashkohemi me ata për të bërë një. Kush po bashkohet? Çfarë? Ne me Shqipëria dhe Serbia do organizojmë. Nuk e bën as Shqipëria, Serbia bën UEFA. Dhe UEFA i organizon. Ora po do bëhet këtu më këto dy vende. Sepse Serbia do bëhet në Zvicër, një nga vendet e rajonit për të pasur disa stadiume dhe kjo ishte. Tani të lexoj pak. Nuk do vit luaj ekip serb në Shqipëri. Të lexoj pak atë se çfarë kanë shkruar tifozët kuqezi më një herë pas daljes së lajmit, organizimi i kampionatit evropian për moshat U21 nga ana e Federatës Shqiptare të Futbollit dhe shkieve, thon kështu për serbët sigurisht, është akti më i turpshëm që bëhet në emër të tifozëve shqiptar dhe opinionit futbolldashës të kombëtarës shqiptare të futbollit. Ky organizim asesi nuk mund quhet i Shqipërisë pasi FSHF-ja nuk ka kompetencën të flasë në emër të shqiptarëve dhe Shqipërisë, por vetëm në emër të vetin si organizatë e që pas këtij akti do të gjejmë mbështetje vetëm tek punonjësit e vet që u jep pa. Tjetër që duhet të bëni. Nisma të tilla kur e neçë mos përfillse ndaj opinionit thotë që për lavdinë e tyre personale ego është shëmtuar për të luajtur ndërtuesin e paqes globale në dëm të harmonisë ekipit kombëtar të mbështetësve të saj që me gjithë sakrificën e tyre financiare familjare e kanë ndjekur deri tani ekipin kombëtar do të kthehet në bumerang. Shumë e mirë. Nesër do të jetë vonë, thot, kur thirrjet tuaja të bëhen përgjëruese ndar përkrajes së kombëtarës dhe sportdashës dhe për të ulur gjakrat e tensionet dhe për të kërkuar kompromis dhe partneritet. Kjo është deklarata e tifozëve. Nuk e organizon Federata Shqiptare, por organizon UEFA. E dyta që shumë e rëndësishme. Qeveria e futbollit organizon UEFA pa pëlqimin e federatës. Po pritot ta mbaroj se s'më le. Ore po jo një të qëndrojmë pa pëlqimin e federatës organizon UEFA, po të mos doj federata shqiptare. Organizatori është UEFA vlla, ne marrim pjesë. Ore po të mos doj federata shqiptare. Mund ta bëj UEFA ti gjë? Do të përgjigjem, po. E bën, ë? Jo, se me urdhë nga UEFA. Çat çat ke që ka po them, tash ta mbaroj. Është një gaf tjetër atë, shikoj me kujdes. Është mirë të diskutohet. Është federata kur në kushtetutë, në ligjin e sportit, në të gjitha, Federata Shqiptare e Futbollit është institucioni
që merret me organizimin pa shkelur asnjë ligj të shtetit shqiptar, asnjë presje nga kushtetuta dhe nga ligjet shqiptare, po është institucioni që merret me gjithë veprimtaritë sportive të futbollit në territorin e Republikës së Shqipërisë. Ata thonë jemi si jeni ju, janë ata të tjerët. Zhgafa. Po s'është me kushtetutë, është me statut kjo, nuk është me kushtetutë. Ne flasim si gazetarë. Jo me kushtetutën shqiptare. E dyta. Është me statutin e FSHP-s. Një gjë, nuk do vijë ekip serb të luajë në Shqipëri, Shqipëria nuk do shkojë të luajë në Serbi. Ata do bëjnë ndeshje atje, ne do bëjmë ndeshje këtu, e organizon UEFA, nuk jemi në organizator, ne jemi vend pritës i një veprimtarie të UEFA-s, është shumë e rëndësishme ta kuptojnë gjithë shqiptarët. Tani, ish lojtari kombëtar, si kapiteni i saj Lorik Cana, ka thënë thjesht mendoj që nuk është mënyra dhe momenti i dur për të bërë diçka të përbashkët me ta. Ka thënë për Klan Kosovën, për kolegun ton Sadikun Kosovë. Shumë. Tani, ish kapiteni kombëtar. Po, nëse do ishte një shtet tjetër, do kish të gjithë do thonin bravo nga ana sportive, shumë mirë, arriti shumë mirë. Tash nga ana financiare është shumë e mirë. Është edhe nga imazhi. Edhe imazhi do është shumë i mirë. Po kush e merr përsipër dhe kush është ai që do thotë s'ka për të ndodhur gjë? A ka mundësi kur kemi të tilla reagime, kur kemi të tilla situata, kur kemi të tilla ngjarjesh të para një jave, jo më larg, kur në mes të Beogradit vazhdojnë parullat Kosova-Serbi, kur shpalosen flamurdo. Shiko, është një situatë që me gjithmonë kërkojnë individualisht të marrin benefita disa njerëz. Por të mos harojmë që nuk mund të luash as me ndjenjat e shumë të tjerëve. Ç'të keqe do kishte, po të hidhesh domethënë diskutohesh kjo gjë domethënë në të gjithë opinionin sportiv, mbar shqiptar flas, edhe Kosova të përfshihesh brenda në këtë opinion, edhe Shqipëria. Dhe dilesh me një konkluzion të bërë, thoshe po, të thoshe UEFA-s. Ne jemi dakord, sepse nuk ne jemi paqësor, por ama nuk marrim dot parasysh pasojat që mund të ndodhë. Po pse vazhdon ku ishin pasojave? A luajti Greqia me Shqiprin? Greqia nuk e njeh Kosovën. A luajti me Kosovën atje? Asnjë nuk ja kënduan mirë. Flasim për jo për ndeshje, nuk është Britani, kjo është ndryshe. Flasim për një aktivitet domethënë dy pa do tre. Shiko, kur të duhemi bashkohemi, kur të duhemi ndahemi, kur doni ju? Kur do Albin Kurti bashkohemi, kur do ndahemi? Jemi dy shtetet pavarura, Shqipëria edhe Serbia, edhe Kosova. Ure, kom, një pra, kom, po kom, kom, përse, po... Përse si mbrojmë Kosovën e më? A dëgjove? A ta lujmë për nemo? A jemi një kom? Kosovar për lujmë për nemo? A jemi një kom? Po, po, më gjë një shqiptar që... E një Kosovar që ka vajt ka bërë namin pse po hiqet gjua Shqipe si gjuë zyrtarë në Macedoni. Për e lere, pa i vajtin mes Beogradi, po, Lërit Sana, ku përleshme... Kjo është e përleshme për kombi. Kjo është patriotizme për kombi shqiptar, për shqiptarë e Macedoni. Po heq gjuë Shqipe, zotri. Të minimizohet situatën. Asnjëris flet, po heq gjuë se... Folur reale, si që është. Po ja, kjo është, po të jetë ngrihemi, hajtë ngrihemi të mbrojmë gjuë Shqipe. 23% e populisore, i që të drejta gjuhë shqipe. Ku që a thoni mërë? Po se kalomë në... Po si se kalomë? Po kur do t'je kalomë? Jo, po flasë vetëm për futbolin. Po, kjo është pjesë i takonë... Dhe po them, UEFA është që marë për njarje dhe futbolin. UEFA është... UEFA është... Në mes të Beogradi nuk u bë për gjuhë shqipe, u bë për futbolin. Për futbolin, pra. UEFA është e kjonë financial, politik, ekonomik, shumë i lartë se ku firin i shtepë. Gjua Shqipe se nuk flitë ta të përhejmi me një fund dy shtetet. Para ma në futbol, jo më sjeti, ne kemi Kosovën, ne kemi edhe Makedonin, edhe Luginën e Preshevës, bën gjitha të protestë, nuk shkojnë e hiriti për kra, su ngrit një institucion ti për kra, që për shtypin atje shqiptar. Nuk bëhet patriotizmi ka të njëtë formë, e do një shqiptarin. Pse zvajtën të blugin e Preshevit? Të lutem, një institucion në Shqipëri, që unë gritë të fliste për Preshevit. Unë vajtë. Të lutem. Kam dhe dhe libra, kam vajtë. Po që bërë të tjime? Jo, të lutem, diqka, të lutem. Preshevit e kam bërë të parë. Se nuk është pjesa, jo ka bërë të një flasim, do me thënë, edhe ju sigurisht si gazetarë, por si futbolist, si futbolist, ka përshtypje që është pak më e vështirë, Gjafa? Se tani ne flasim nga studio televizive, po janë lojtarët që do të luajnë, dhe ka tjetër ndjeshmëri ajo pjesë tani. Është Serbia që organizon dhe ka kërkuar ndihmë. Ka kërkuar ndihmë, po, këtë thash, po. Çrëska, UEFA organizon për stadiumet. Jemi të qartë, UEFA organizon. Gana sportive, po po. Nuk e ka ndihmë për Shqipëria më të organizuar që jo, UEFA, pa tjetër.
të lutem, e fundit nga Xhafa. Po pra po, e dim që e bën UEFA. Xhafa, të lutem, nga ana sportive besoj futbollistët kanë një thër lloj ndjeshmërie, se ne flasim këtu si gazetar, ndoshta si studius etj etj, po nga ana emocionale nuk është kaq e lehtë gjëja apo jo? Jo, sidomos për pjesën e lojtarëve që janë nga Kosova. Normalisht e lehtë nuk është. Thash, ato e kanë përjetuar më shumë, ato e ndjejnë. Dhe ne kemi një pjesë shumë të madhe në ekipin kombëtar apo në ekipin shpresë që janë nga Kosova. Pastaj në aspekt ndeshje, brenda një 90 minutësh kur ti luan, nuk është aty drama, nuk është aty problemi. Brenda 90 minutësh një futbollist është një ndeshje futbolli dhe pikë sportive ka lidhje. Nuk ka lidhje fare. Ajo është një ndeshje futbollive, ka përball, po marr një shok, ka përball Zvicrën, janë skuadre nëpër ekipe. Nuk ka, as diskutohet dhe bëhet fjalë. Futbolli është gjithmonë paqësor, as diskutohet brenda fushës. Është në aspektin jashtë fushës apo jashtë? Duhet të flasim. Nuk po themi për brenda fushës. Brenda fushës janë të gjithë futbollistët kanë midis tyre se Xhota ndoshta se di se s'ka qenë futbollist, po kanë një mbër të jenë armiq sa të duash në me skuadra Dinamo, Partizani. Por janë shok me njëri tjetrin. E njëjta gjë ndodh me futbollistë kosovar, me futbollistë serb, ne kemi pas futbollistë serb edhe këtu që luajnë, por kemi edhe trajnerë serb. Edhe nuk ndodh asgjë. Problemi është në fushat e futbollit, në përshkallët e stadiumeve. Në shkallët e stadiumeve, po, përgjegjësia dhe efektet, dhe çfarë mund të ndodhë. Çfarë efektesh jep? Ke njerëzit, ke një popull i tërë, se nuk janë pak. Cilat janë masat që mund merren dhe efektet që mund të japin do benefitat? Dakor, mirë. Dua ta mbyllim këtu këtë temë, do ta shkojmë në hapësirën e parë publicitare, më tej rikthehemi dhe flasim për Serie A italiane, sigurisht për gola të shënuar dhe për skuadrat më të mira të momentit. Mirë, patjetër që ne vijojmë diskutime në studio edhe gjatë kohës së publicitetit, por ka ardhur momenti tani më për të folur për kampionatin më të dashur në Shqipëri, siç është kampionati italian, ku unë përmenda pak më parë, kanë fituar Juventus, Interi dhe Milani, po sa bindin këto skuadra, sot jetë vazhdimësia e tyre. Ndjekim kronikën dhe pas rikthehemi diskutojmë me të ftuarit. Tre si motrat që kanë bërë historinë e futbollit italian, Inter, Juventus dhe Milan, ja dorën të fitojnë ndeshjet e javës së 6 të kampionatit, duke fituar pikë të rëndësishme të vlefshme për pjesën e sipërme të tabelës së klasifikimit. Sinjale të rëndësishme nga të treja skuadra, duke nisur nga Milani që pasi një starti horror të sezonit deri gjeti veten me tre fitore radhazi në Serie A. Kjo e fundit në Lecce që vinte fill pas suksesit në derbi ishte shumë e rëndësishme për vazhdimsinë. Kuqezitë ende nuk kanë shkëlqimin që presin tifozët, por atmosfera në grup është shumë ndryshe. Optimizmi dhe vetbesimi gjithashtu është rritur. Këto janë element që ndihmojnë shumë ekipin. Interi gjithashtu u desh të tregonte veten pas kritikave të humbjes në derbi. Suksesi ndaj Udinezës 3-2 në transfer, përveç pikëve, kishte rëndësi më shumë dhe për të ringritur sportivisht dhe psikologjikisht Lautaro Martinezin. U desh Udineze që kapiteni i Argentinës do zhbllokohej duke frymzuar ekipin e tij me një dy golësh. Interi këtë sezon mbetet sërish i fort, mirë po më i brish në mbrojtje pasi Zicardet janë duke posuar goxha gola në raport me sezonin e kaluar. Panoram krejtësisht e ndryshme sa i takon mbrojtjes tek Juventusi. Bardezit nuk kanë pësuar asnjë gol në 6 javët e para të sezonit, një statistikë për rekord në fakt. Pavarësisht kësaj, të dhënë impresionuese fakti që ekipi nuk kishte fituar 3 ndeshjet e fundit, tregon se me një mbrojtje të mirë mund të marrësh pikë, por pa një sulm efikas nuk kap dot objektiva. Ndaj në momentin që u zhbllokua edhe Vlahović me 2 gola së fundi ndaj Genovës, zonja e vjetër kombinuar edhe me mbrojtjen e pathyeshme mori 3 pikë, duke u rikthyer pas disa javësh tek suksesi. Këto tre ekipe tradicionalisht rivale të kampionatit kanë vetëm një skuadër që mund të krijojë dhimbje koke. Ai është Napoli Antonio Conte, skuadër e cila fal këtij trajneri dhe organikës së bollshme mund të konkurrojë denjësisht për trofeun më të rëndësishëm. Pinarus i Juventus i fiton këtë javë, shënon edhe 2 gola, edhe Vlahović, me gjitha të është një skuadrë që ka shënuar 9 gola, ka shënuar pak, por nuk ka pësuar, është nga skuadrat që nuk ka pësuar. Ne, Juventus i mori një trajner si Thiago Motta për të... Por the ne, thashtë se tani ke fillu dhe ke Juventus, isa, që një tifoz e di. Juventus i jemi ne, kemi qendë e qartë. S'na thot njëri gjotë. Po. Dhe morën një trajner që të ishte dorë nga Loja Allegri që shënon të pak dhe kujdesu më tepër për mbrojtjen. Por na del që Thiago Motta është një trajner që fokusohet shumë tek ekuilibra skuadrës dhe tek rëndësia që ka mbrojtja një skuadre, siç është dhe Juventus që është në rindërtim. Arriti një fitore dje që ishte vështirë në fushë vështirë në Genova dhe me 2 gole të Vlahović edhe një gol në tretë shënoi Konsesao që vinte pas dëmtimit.
pati rotacion, është një trajner që bën rotacion sepse ka shumë deshe në kalendar, por gjithsesi akoma nuk janë vend parë aty ku është mësuar Juventus sepse me fitoren e Napolit që fitoi sonte 2-0 është Napoli që është në vend parë. Vlahovic në deklaratën e tij fakt pas ndeshjes tha që në fakt kështu është, kur shënon je i mirë edhe kur nuk shënon je i keq, unë jam mësuar tani më me këtë gjë, po ne do vazhdojmë bëjmë më të mirën, apo në këtë deklaratë ka edhe një lloj që nuk është se janë në formën maksimale, nuk është se janë le të themi aty ku pritet të jetë Juventusi. Shiko, sa i takon lojës, se pikët pasaj janë tjetër tregus. Duke lënë me njën skuadrën e Juventus, duke u marrë me Vlahovic, normalisht për një lojtar që investohet një shumë e konsiderueshme parash, Vlahovic u blesi një investim shumë i rëndësishëm dhe u bë viti i tretë tek Juventusi që nuk është ai protagonisti i golave me atë synim që u mor nga Fiorentina si një golshënues. Normalisht kritikat priten, sepse është lojtari kryesor i Juventusit, është synuesi kryesor, është ai lojtari që pritet që t'i japi zgjidhje të gjithë manovrave që bën Juventusi. Në shumë momente, jo vetëm që nuk shënon, por në shumë momente është edhe lojtari ku çedon manovra e Juventusit, duke mos qenë ai lojtari që Thiago Motta ishte mësuar dhe tek Bologna, që kishte atë zgjidhje se mënyrën se si interpretonte lojën. Dhe për këtë kritikohet, është e drejtë që do kritikohet. Jemi në nivele shumë të mëdha, në nivele profesionizmi shumë të mëdha, në nivele pagesa shumë të mëdha, që normalisht pritet që çdo gjë të bëhet në perfeksion. Dhe nëse një lojtar nuk është me pjesën tjetër të skuadrës, sepse po flasim për një skuadër që edhe kur nuk shënon, është një skuadër që nuk pëson dhe pjesën tjetër e ka shumë në ekuilibër. Normalisht në shumë ndeshje çdon realizimi. Ai që do akuzohet gjithmonë do të jetë lojtari kryesor i sulmit, siç është në këtë rast Vlahovic tek Juventusi. Kështu që kritikat unë besoj që me nivelin që kanë profesionizmit i bëjnë mirë sepse ja në tilla raste vinë me dopjeta pastaj. Mbrojtjen e kanë solide e tregojnë dhe rezultatet, ajo që përmenda edhe pak më parë, po sulmi gjithmonë është dhe treguesi një skuadre që të jep në një farë mënyrë edhe më tepër garanci. Jo, Juventusi historikisht, domethënë, ka qenë një skuadër që në mbrojtje ka qenë, nëse do të shikojmë edhe në të kaluarën, mbrojtësit e Juventusit kanë qenë ata që kanë bërë dhe kombëtarën italianë, domethënë, nga të gjithë kohës. Por në këtë kampionat si vjet, është një Juventus ndryshe, jam dakord me atë që tha Pinari, domethënë, frymë tjetër ka futur Motta në krahasim me Allegrin. Allegri vazhdon të akoma, do më dhënë të ishën që konservator në mënyrën e lojës Juventusit, por më shumë se Juventusi, unë them se do jetë Milani a i që do tjetë për mendimin tim, do më dhënë konkurenti numër një pas për Interin, sepse Interin unë e quaj skuadrën më të konsoliduar sot në Itali. Po, okej. Dhe them se ajo, do më dhënë, do tjetë për sëri, do më dhënë pretendeni kryesor, ndërsa Milani, jo vetëm për ndeshjen që është bëri në derbi, nuk po flas vetëm për atë ndeshje, por shikoj edhe për përbërjen që ka. Në përbërjet e saj kanë shkuar disa lojtarë, domethënë ai ja i ka pas lojtarë të mirë, Hernandezin apo edhe Leaon, por edhe disa futbollistë të tjerë si Abraham apo Morata që kanë shkuar janë lojtarë tepër agresiv, janë futbollistë domethënë që nga ndeshja në ndeshje kanë përtaçuar Milanin domethënë në pozita shumë të. Tre fitore radha zi Milanin në Serie A. Në fakt edhe trajneri Fonseca tha që është një skuadër e cila mund të bëjë edhe më mirë. Në pyetje për Napolin, po më çove. Po më Napolin, po okay, këtë duash, po meqense jemi për të diskutuar. Ne absolutisht sidomos për brezin ton. Ti shiko, e di pse ta bëjmë fal Vilma. Te Rogozhina ke vajtur tash do edhe ke Napoli. Jo me këto skuadrat e provincave. Shko ke skuadrat e mëdha. Prandaj tha për Milanin. Është vend par Napoli bën të kash. Milani që të thash brezi jon është mirë pret që të kemi një Milan të mirë, Milan të bukur, se do çdo Milani e ka brenda, e ka në gene që kalon atje futbollin e bukur që instaloi Saki dhe kompani. Dhe ky Milan që ka ardhur kështu, më intereson, po është vështirë ta ruaj këtë ritëm. Është shumë vështirë ta ketë për ta ruajtur këtë ritëm sepse ka disa pika, unë s'do të futem tani se ja, ka janë tre futbollistë. Ka disa pika që mua nuk më ngrohin fare ke Milani. Kurse Juve ne e vlerësoi në aspektin administrativ që doli nga ajo gjendja e vështirë që kishte nga kompania dhe është kthyer. Për të mbetur te Milani, sa bind ky Milan këto momente edhe sa garanci jep mes fusha e saj? Shiko, mund duket sikur më në fund trajneri Fonseca ka gjetur një vendosje taktike ku 4-4-2 apo 4-2-4 apo 4-2-3-1, duke qenë se Morata mënyra dhe si e interpreton futbollin është
një sulmues modern që mund të bëjë dhe lojtari numër 10, sepse ka cilësi teknike, por ka dhe asi fizike që mund të mbuloj shumë këtë pjesën. Aq më tepër me ardhin e Abraham, që është Pulisic, Abraham janë lojtarë. Jo, Pulisic ka qenë flas me afrimin e Abraham tani në momentet e fundit të mercatit, unë besoj se ka bërë një goditje shumë të mirë sepse ishte pikërisht ai lojtari që mungonte Milanit me largimin e Giroud, që ishte një qendër sulmues klasik, por mosha bën të vetë, normalisht dhe nuk arrinte ta supportonte më, sepse sot futbolli modern nuk është vetëm në fazën kur je një sulmues, nuk duhet të bësh vetëm fazën e sulmit, por duhet i bësh të dyja fazat. Dhe ke kjo pjesë Giroud kishte ato vështirësitë. Abraham me Moratën po japin një zgjidhje tjetër Milanit, sepse janë lojtarë energjik, janë lojtarë që din të bëjnë shumë mirë, janë të parë që bëjnë fazën defensive dhe japin dhe garanci në fazën ofensive. Kështu që unë mendoj që me këtë aset taktik që ka zgjedhur, me këto dy sulmues, për sa këto do të jenë në formë, sepse në momentin që të ketë mungesa, shoh disi të vështirë që të ketë lojtarë që të zëvendësojnë këto të dy në të tilla role, por që shoh që ka gjetur një ekuilibër brenda skuadrës dhe besoj që e jep një garanci për vazhdimsinë. Ok, kishe diçka për të thënë Milan? Se është vetëm e Juventusin. Po jo, se do. Ja, më pëlqen. Po, pa tjetër. I tregoj 3-4 skema, si kur ka qenë brenda ke dhomat e zhveshës. Që më jo, ma të që shikojmë fushën. Po, si, jo, jo, më rejtë. Ka nevojt, oret, shikojmë deshet, nuk shikojmë fushën. Jo. Dhomat. Golçënusi më i mirë i kampionatit është Pulisic. Është një mesfushor që këtë vit po arrin të shënoj dhe sepse është një Morata, që është një lojtar që shumë i zgjuar, është një lojtar që lëviz jashtëzakonisht mirë dhe punon për të hapur hapësira, sidomos për mesfushorët që tentojnë në portën. Dhe kjo është ajo që ka arritur të gjejë Fonseca tek ky Milan. Milani ka lojtar element shumë të mirë. E tregoj me Interin, nëse ti arrin të mposhësh ekipin që quhet pretendent në Itali, siç është Interi, në atë mënyrë me lojë, me raste, me gola, mendoj që Milani i duhet ai besimi që i ka munguar Dinamos për të vazhduar të ketë një vazhdimsi dhe për të shkuar deri në fund për kampionatin. Okej. Okay. Po Interi duket çfarë po bën? Po pa diskutim, Interi skuadra më e konsoliduar, domethën, megjithatë Interi duhet zgjohet nga gjumi, se më duket se kur në këtë kampionat ka filluar që vetëm Interi është, edhe un them që ndeshja në derbi vleti shumë për Interin për të thënë që shiko, nuk do ta ketë kaq kollaj siç e ka pasur në vitet e kaluara. Interi nuk ka bërë ndonjë ndryshim në biles, edhe në mënyrën e lojës, është ai që ka qenë domethënë edhe vjet dhe forcimi këtyre dy skuadrave të tjera do t'ia vështirësojnë shumë rrugën e Interit drejt titullit kampion. Them një fjalë. A duket po patjetër, po. Pulisic është blerja më e mirë e Milanit të vit. Është blerja më e mirë për mua, se i them gjithas s'kisha ta thosh, apo e kisha në mendje doja ta thosh. Jo, shiko, kur nuk e përmenda, nuk e përmenda sepse thash lojtarët që janë afruar. Pulisic dhe vjet ka qenë vjet që u afrua tek Milani, ka qenë blera më e mirë. Sanaj, edhe mos ka bërë një kampionat shumë. Ne po flasim për rastin e Antonit të shtyrë, se akoma për në Europë janë larg, për mendimin tim. Patjetër. Skuadrat domethënë janë akoma larg për të konkuruar në Europë. Okej, vërtet shënoi 3 gola, në fakt Lautaro Martinez 2, po duket sikur mbrojtja po fut pa kujë, se tani të shënosh 3, të psosh 2, nuk është se është një garanci e madhe shumë për ndeshjet pasardhëse, edhe pse është një skuadër e mirë dhe normalisht pretendente. Po, nuk flitet vetëm çështje mbrojtje, nuk janë po të njëjtë. Jo, okay, mund ta diskutosh me e qartë në gjithë anëpartet, të tani ne po kapim element caktuar për ta zbërthyer ju më mirë ndeshjen. Është e po e njëta skuadër, nuk ka ndryshim atë që tham, nuk ka asnjë ndryshim. Dhe normalisht kur është një njëta skuadër, ka të njëjtën manover, ka të njëjtën logjik loje. Normalisht duket që Interi nuk ka të njëjtën përqendrim në kampionat si sezonin e kaluar. Duket sikur është pak e ngopur në kampionat. Duket sikur ka një përqendrim tjetër, kërkon të bëjë diçka ndryshe në Champions. Po. Sepse e shikon si më tepër obligim, duke qenë se para 2 vjetësh, një gjë që mungon para 2 vjetësh ishte edhe në finale të Championsit, e pa veten të barabartë me City-n, këtë ndeshjen e parë pa sërish veten të barabartë me City-n ku në momentet e caktuara dhe mund ta fitonte ndeshjen. Kështu që arritin në një logjikë që kampionati duket pikërisht ajo që e nënvlerëson, i duket sikur e ka të thjeshtë për ta fituar. Por që sidomos Serie A, sidomos futbolli italian është një futboll që nëse nuk e ke përqendrimin maksimal, ato që janë armët më të forta kthehen dhe armët më dobta të Interit. Armët më të forta ditë ka qenë e papenetrueshme, ka qenë skuadër që vështirë ti shënosh. Këtë vit pothuajse pson gol çdo ndeshje. Dhe kjo është më tepër mungesë përqendrimi dhe mungesë jo motivimi, se nuk mund të motivini në tilla nivele. Duan të bëjnë gjëra të reja, se kanë ndryshuar dhe fanellën, shikoj, kanë bërë dhe fanellën dhe është i verdhëzi. Interi ka afruar 2-3 lojtarë
që duke parë dhe Mkhitaryan që ka një farë moshe, kanë afruar Zelincin, në që skuadrën që ka një drejtues shumë të mirë si që është Marota, që po punon shumë mirë me afrimin e lojtarëve. Për të mirë vërtet e Interit e ka ekipin më të fortë në Itali, por duhet të thonë është dhe ekipi më i pushtetshëm në Itali, që do të thotë që shumë pak edhe episodet i ka gjatë gjithë kohës në favor. Po të shikosh, Matja Zez është Udineze për Interi. Dhe arriti të fitonte 3-2 e pati ndeshën nën kontroll, shkoi 3-1, po pati disa episode që folën edhe për Inter. Them se është një ekip i pushtetshëm në Itali, ka një ekip shumë të mirë dhe i bashkohet mendimit që do të synojë Europën, sepse në Itali e quan disi më të lehtë, por këtë vit do të synojë Europën. Flasim për ekipet e njëjta edhe për blerje lojtarësh apo ndoshta edhe ndryshime. Asi doja t'ju pyesja pak më parë, po na mori debati, po sa i takon lojtarëve të huaj, të cilët shtuar numri në Shqipëri, që në 2025 do të shkojnë në 7 dhe më pas do të jetë i palimituar. Do doja vetëm mendimet lutem tuajin edhe të Çobanit, po shkurti mirë sa të kalojmë Champions League pastaj. Kam vendime që merr në komitetin ekzekutiv federat, po dhe me miratimin e gjithë presidentëve të klubëve. Në këtë aspekt ne Egnatia as është pronësuar pro, as jo, por ka menduar që okay. Ne realisht ne me kaq futbollistë huaj sa ishin në Leverdiste. Ne ishte në mirën tonë. Por kur presidentët e tjerë, kolegët e tjerë kanë kërkuar të shkojmë më tepër, ne s'kemi. Do ta diskutojmë një herë tjetër edhe më gjatë, megjithatë Çobani, a do ketë efekte negative kjo sa i takon futbollit shqiptar? Shumë efekte negative sepse akademit në Shqipëri me këtë lloj formule do të, për mua ato do të ju merret fryma, nuk do kenë më hapësirë që futbolistët të dalin nga akademit të kenë mundësi të shkojnë të luajnë në futbollin në skuadrat tona. Dhe unë nuk e di, pyetja ime shkon kështu. Komiteti ka votuar. Në atë komitet janë dhe dy futbollistë nderuar. Po. Dy nderuar që kanë luajtur në ekipet kombëtare dhe pyetja ime është për ata dy. A e ka votuar Jera dhe Kuriu si dy ish futbollistë, domethënë këtë lloj formule apo jo? Nëse kanë votuar, ndoshta ata i kanë gjykuar mirë, paktën na mbushim mendjen dhe ne çat mirë do sjelli kjo. Se unë po them dhe po dal hapur dhe po them kjo do sjellë gjëra shumë negative se do mbys elementin e ri dhe nuk që do të që është në Shqipëri. Ja trajnerët që punojnë me moshat, nga një koment i shkurtër për këtë. Unë të kap atë pjesën e akademive është një goditje për të akademit, një goditje për futbollistët e rinj, sepse do t'i ulet e motivimi ajo dëshira për të vazhduar për më tej. Po, Xhafa? Ne jemi në një kohë ku diskutojmë gjithmonë që kampionati shqiptar prodhon shumë pak për ekipin kombëtar dhe normalisht duke qenë se prodhon kaq pak gjithmonë mundohemi që të pikërisht tek akademit qoftë ka një element për ta evidentuar. Por që kjo do ta bëj akoma më të vështirë. Normalisht që tani ne i shikojmë në ndeshjet e akademive ku ka numër të madh lojtarësh tuaj dhe gjithmonë bëhet. Kur luajnë kategori 2, kategori 3, më duhet akoma më. Do shkojnë duhet në kategori 2 më. Ka shkuar. Kjo është më shumë. Është realisht në ekipet e moshave që ka kombëtarja. Futbollistët janë më shumë tuaj shqiptar që luajnë andej apo shqiptar që dalin. Dhe po të vi më shkurt. Si më do të çojmë fëmijët jashtë? Pas Bakajt dhe pas një tre futbollistëve që kanë dalë nga Dinamo. Ke futbollistët që kanë ardhur nga kampionati shqiptar dhe kanë bërë gjëmë. Por këta që janë sot në Shqipëri 1 apo 2 apo 3, ne nuk kemi 10. Do të çojmë jashtë si? Po një pra talenti do ecë. Ka aseti më të madh. Po mund të ka futbollin e moshave. Ai është aseti më i madh i federatës. Do ta përveç ekipit kokë. Në qoftë ti nuk arrin ti talent mos do të të përkrah. Jo, mos është. Dy më të dalin. Kjo do jetë një çështje që ne do ta diskutojmë javë pas javë. Kjo sigurisht ju intereson te presidenti i klubit. Te nga 400 mijë lekë, 500 mijë lekë që marrin këta tuaj që vinë. Do bien pagesat ka. Sigurisht buxheti është. Kush president nuk e dëshiron atë gjë. Mirë, është momenti për të kaluar tani tek ndeshjet mjaft mirë as janë ato të Champions League, ndeshjet magjike. Lille Real Madrid do të jetë ajo smërkurës që transmetohet në Vision Plus, sigurisht në komentin në kolegut Ervin Sina, po ndjekim tani përmbledhjen, cilat do të jenë sfidat më interesante, më pas diskutojmë me të ftuarit për hapat që duhet bëjnë skuadrat. Java e dytë e fazës së ligës në Champions do durojë të tjera emocione të mëdha mes të martës dhe të mërkurës. Tring Division Plus do të përcjellë emocionet e dueleve spektakolare që do të mbajnë mbërthyer pas ekranit Sportdashit shqiptar. Të martën dueli që spikat është ai mes Bayer Leverkusen dhe Milan. Gjermanët kanë 3 pikë në rënditje pas suksesit të thellë 4-0 javën e parë kundër Feyenoordit në transfer. Ata vinë pas barazimit 1-1 në supersfidën e fundit të Bundesligës ndaj Bayern Munich dhe janë gati të tregojnë veten edhe përballë Milanit,
që ka nevojë urgjente për pikë, pasi në duelin e parë në San Siro ndaj Liverpoolit u mund 3-1. Të martën po ashtu zbresin në fushë të tjera ekipet më dha dhe pretendente për suksesin kontinental, edhe pse të gjitha në letë kanë në fakt ndeshje të kalueshme. Interi për shembull kërkon fitoren e parë në Champions në shtëpi përballë Cervena Zvezdës, pasi në sfidën e fillimit ndau nga një pikë me Manchester City. Anglezët nga ana e tyre kanë po ashtu një transfer shumë të lehtë në Slovaki përballë Slovan Bratislavës. Barcelona gjithashtu duhet marrë 3 pikët e para në fushën e vet përballë zvicerandëve të Young Boys. Mision e detyrueshëm, duke qenë se humbi të parën kundër Monaco jashtë fushë. E po ashtu duhet të ringrihet pas çuplakës së marrë në kampionat nga Osasuna. Në letër ndeshja më e bukur veç Leverkusen Milan duhet jetë Arsenal Paris Saint-Germain. Londinezët në takimin e parë ishin me fat pasi morën një pikë në Itali përballë Atalantës, ndërsa Paris Saint-Germain fitoi vetëm në frymën e fundit në shtëpi ndaj Gironës. Të mërkurën rradha e 9 ndeshjeve të tjera ku spikasin Real Madrid, Juventus dhe Bayern Munich. Bardhezi do të kenë një duel impenjativ në Gjermani përballë Leipzig me shpresën se do të marrin fitoren e dytë, pasi mundon PSV në sfidën e parë. Reali gjithashtu dëshiron fitoren e dytë në Champions kundër Lille-s e Dojë Grovës në Francë, në një ndeshje e cila transmetohet në Vision Plus. Ndërsa Bayern Munich pasi shkatroi Dinamon e Zagrebit në takimin e parë në Gjermani, tani është me mision në Angli për të marrë 3 pikët e radhës kundër Aston Villës. Bërë e kështë. Okej, mirë, Pinari, me qënë se diskutohet për Juve, tani do të përbalet edhe normalisht me sjavë të tjetë me Leipzigun. Si eshe këtë sfidë? Deshet vështira është ndeshin e pare kaloi mjaft mirë Juventusin, sepse e kishën Torino tashme do të ketë një provë jashtë në Gjermani, edhe pse ekipet italiane ju hetë shumë me ekipet gjermane, por Leipzigu në shikoj një ekip që është ndërtuar këtë vit edhe për të pretenduar Bundesligën, duke parë që edhe Leverkusen dhe Bayern nuk janë në ato nivele që si që kemi parë këtë vitet e fundit, dhe them që Leipzigu është një skuadrë shumë e fortë dhe është një test i parë për Juventusin në Champions League. Milan Leverkusen apo po pyet shumë për skuadrat që keni më shumë qejf, do të jetë një tjetër përballje. Milan do ketë vazhdimsi, do ketë vazhdimsi. Se edhe Leverkuseni nuk është ai i vjetshmi. Paktën nuk e di, në atë ndeshjen e parë nga ishte 3-0 në dizavantazh, 2-0 në dizavantazh. Them që Milani do fitoj. Milani. Po. Lille Real Madrid apo keni dëshirë tjetër me se ju i diskutoni të gjitha në fakt në Jo, unë kam kohë i diskutu të gjitha. Unë pëlqej vetëm që Pinari sa që diskuton për Juventus dhe thotë nis me ne. Por okay, që pa. Unë nuk fshihem çave. Jo, e drejtë, shijoj Lille Real Madrid. Normalisht Lila ka shfaqur shumë probleme, sidomos kundrejt skuadrave të mëdha, edhe në kualifikueset kundrejt Spartës Pragës, hasi shumë probleme, sa që ndeshin e këthimit nga një fitore 2-0, u mund në një rezultat 2-0 dhe u kualifikua për, vetëm për i penaltive. Që skuadre që ka oscilacione, nuk është në atë formën, besoj është një skuadre e kalushme për Realin Madridit me nivelin. Edhe pse Reali, për i zvërtetës në ndeshin e parë me Stuttgartin, ka fituar, po nuk është se ishte aq Reali rezultatit 2-0, ka vuajtur shumë. Dhe vetë të kënaqen këto ndeshje tani në këtë fazë që Champions-i bëhen bukur apo? Me Juve. Ja, po jo. S'është Napoli, prandaj do nis Juve. Jo, un jam me Inter. Jo, s'është Napoli që po Juve ka shumë kohë që me ekipin gjermane sa 3 herë kam qenë vetë në Itali, ka ngrënë dajak nga Bayern, kështu 2-0, 2-0 eliminim. Ka humb titull, kështu që ka qenë me Magda, kemi eliminuar Bayern. Ta me Dortmundin që s'ka parë në një sukses të madh me Gjermanet. Shqo që më duke duhet të regulosh qik bilanci, se së shumë i sa. Sot italiane, sepse Milani... Le Milani, me përflasim për... Tani, këto ndeshje janë shumë të mira. Unë them që Reali edhe me ndeshjen që po zhvillon dhe në këto momente që është 1-0 në Madrid, po të regon që ndrushmëri, ka një skuadër me të vërtet galaktikës, je bukuri dhe kësaj, por Mbappeja nuk besoj të luaj edhe këtë javë, kërë gjithçka është e letë, me Lilën është fare e letë, është 5 stërvitje. Sa i takon të mdhave, Man City-t, apo Barcelonës, Liverpoolit, besoj që, si do t'jenë sfidat, apo mund kemi dhe sërpriza, më pra mirë, se ne po diskutojmë të tre qiftet që u duke në pak më nga të muse, po. Liverpoolit shikoj një skuadër shumë të fortë, është forcuar shumë, ka marrë direkt e filozofinë e trajnerit të ri, nuk ka ndryshuar shumë gjëra nga Klopp, dhe e pam në ndeshin direkte me Milanin. Në atë ndeshje e bëri Milanin shumë të vogël, që Milani shuat për... Një fitore shumë të tjeshtë në Europë. Barazoj Atletico Madridit me Real Madrid. Aja pejgjë të fitoj. Apo ndryshon me Lilën, bro. Jo, në ndryshon me Lilën. Êshtë në favor të Barcelonës kjo.
Kemi çiftin Manchester City, duket Bologna, ma mirë mendja që nuk do ketë në një kështu... Në një surpriz. Në një surpriz kjo ndeshje. Qa dhe për Liverpoolin, apo për Realin, apo Barcelona. Shiko, këto janë ndeshje që janë si punë e kampionatit, kush do dalin atë Final Four, po themi ne, kush do dalin atë 8, apo 16 skuadra, sa do dalin, dhe më dhe në fund. Që që këto skuadra, pretendente, ku nga skuadrat italiane kam dëshirë të fush edhe këto treja, Milanin, Interin dhe edhe Juventusin, po këto skuadrat e mëdhaja nuk e diskutojnë. Unë them që Barcelona nuk është më të skuadrat e mëdha, nuk është më. Shik më poshtë, edhe me këtë grup lojtarë është ka. Po. Ma dje përshu se kam prerë biletën për të parë Barcelona-Bayern, dhe shkoj për fitoret Bayern. Sami. Nuk ta mbush mendjen më. Sigurisht, Bayern ishtë pretendent, së mund të temi. Tani me që se jemi të skuadrat e mëdha. Dëmtimi i Rodri, sa do të ndikoj skuadrës së Guardiolës? Ose pretendojë të mungoj për një kohë gjatë. Pa tjetër. Do të ndihet kjo? Jo, ndihet, është mungesë e madhe edhe për Manchester City, po ashtu edhe për Spanjën, para ditë. Është një lojtar i veçantë, një lojtar që jep ekuilibër brenda një skuadre, është lojtari që jep ekuilibër dhe mënyrën se si interpreton futbollin Guardiola, kështu që është një mungesë. Sa kritikojnë ndeshjet e shumta, u dëmtua. Po, absolutisht, sepse ai lojtari që pretendent për topin e artë, lojtari më i mirë i vitit do të themi, dhe sigurisht do të mungojë një lojtar i tillë, është një minus. Por nuk mund të themi që skuadra si Manchesteri, që kanë përbërje të saj kontingjent prej 40 futbollistësh, të cilët domethënë ka lojtari kyç i Guardiolës. Ka qenë lojtari kyç i Guardiolës, por jo domethënë sepse mungesa e Rodrit do të bëjë që Manchester City të ndodhë se barazoj me sa ndikon, ne po themi sa do të ndikojë, jo normalisht. Ne nuk po themi që para Rodrin nuk është më Manchester City pretendent. Po para Rodrin, mënyra se si e shikon futbollin Guardiola humbet diçka. Sepse Rodri është ai që i jep ekuilibrat, është ai e ka mbushur skuadrën edhe me lojtarë që ka marr parasysh që do mungoj Rodri, do marr një karton, do ketë një dëmtim, do mungoj një ndeshje në 6 muaj. Si ti për të po dënohet? Edhe po themi tash mirë Rodriku, po se mos dënohet fare dhe i heqin dhe se është gati, do më thënë bërgo marë masa e rëndë dhe i sitit, për shkak të këtyre blerive që i ka bërë pa limit. Po, tani vërtet pëlqej skuadra italiane, po në Champions besoj, ke edhe një shije tjetër sa i takon futbol. Realisht prezi im është me Bayern, unë jam me Bayern, nuk e ndryshoj me asnjë skuadrë në botë, por më përshon... Sa vjen e re këto diferencat në kampionatet që luajnë, që në Gjermani, në Angli, Itali, edhe në Champions Super Bowl? Naturisht, ne jemi rritur me futbolin italian. Futbol italian brënda meje është aty, sepse në atë kohë vetëm atë shikonim. Domenika inë, në një gjithë shutë. Por edhe për faktin që ka dominuar, sidomos në kohën e Sakit me Milanin e madh, Gulli, Rijkaard dhe Van Basten, me vërtet ka dominuar. Gjitha dhe është largë. Jo për rezultate. Ata Anglezën Spanjol. Jo për rezultate. Ka dominuar për futbolin që solë, takin që solë, edhe pse si jam se duke qënë me Interin, s'kesi të jesh me Milan. A 15 vjetë. Me gjitha të ajo cilësi futbolin nuk reflektohet e këto skuadrat që janë sot në Italië, se ka pësuar një rënje ndoshta futbolin italiani i atyre... Fanel Angelet Fanel. Pa tjetër, pa tjetër që po. Italiane, do më dhënë nuk, që me Interin që morën kupën e kampionave, dhe ishe par vjetë dalja e një skuadre italiane në finale. Ishe edhe Juvia, para 3-4 vitesh, ishe edhe Juvia në finale. Ku para 3-4 vitesh? Para 10 vitesh ka qenë, në 2013-2014, ka qenë njerë në finale. Dhe 17-ën me... Ose, jo, 17-ën jo. Pa e kam fjallën që ndihet shumë, do më dhënë, diferenca, mi disë, pa më varsisë të gjithë mund, unë jam tifos anglesë, për vajtë edhe... Po, po, jo, po, prende po pyës, se ka dhe diferencë. Duke qenë Ronaldo dhe Messi, tani nuk janë ato, do të fitoj dikush tjetër. Shikon, si doj që t'jetë, po t'a them, përsëri, pretendentët janë në Spajnë dhe në Angli, plus Bayernin. Nuk mund të pretendojnë... Se dolet e pyetja e pretendentëve, kështë e gjëdeti tani, se duaj që t'pyës që tani, se në fund do kemi mund që t'i diskutojnë. Bayern dhe Reali. Bayern dhe Reali. Si, eliminon të skuadrat angleze si pretendentët, po t'a kanë dalë zho vit finale. Ja, pra, Bayern dhe Reali, thë. Zdojme në imëndje, më. Spanja dhe, pastaj, City në Gjermani, po, e s'ka si në Angleze. Liverpooli, po. Tu është në Gjermani dhe kampion Bayern, i kështu e thotë. Gjermani, po. Epo dhe Reali, djetër, është Reali, gjithmonë është aty.
Kë do të favorizoshte? Do të jemi deri tëra deri në final. Po, po, jo për finalen. Për të shkuar deri në fund, nuk ka rëndësi deri në fund fare. Liverpoolin, pa diskutim Liverpoolin. Okej. Pa diskutim Liverpoolin. Në rregull. Mirë. Edhe me këto komente mbi Champions League-n e kemi mbritur në fund të Studio Sport edhe për mbrëmjen e sotme. Unë falenderoj ftuarit, faleminderit që ishit me ne për ndar komente, opinione dhe analiza. Sigurisht ne do të shihemi në Vision Plus të dielën e ardhshme deri atëherë më takofshim natën e mirë.